Kohët e fundit nuk a dalë shpesh në për intervista, por ftesën tonë nuk e refuzoi. Bëhet fjalë për Blerën. Ai vjen sonte në Mirazh dhe na flet shumë çka rreth jetës së tij profesionale, por edhe asaj private, pasi që kohët e fundit pati goxha lajme rreth tij. Emri i tij është shumë i përfolur nëpër media e portale, por Blero muajt e fundit ka vendosur të pauzojë nga paraqitjet televizive nëpër intervista. E krejt kjo ka një arsye. Kam arsye edhe personale, po mendoj që si mbas vitit 2022, edhe ngjarjet në jetën time personale e kam bërë që më marrë një pauzë pak të intervistave dhe daleve në time në TV, sepse thjesht kam dashtë me najtë pak ma i rezervume dhe mësë më hapë shumë në disa pyti që ju gazetarë të nimi bo. Dhe për mësë mjë qitë juve kec edhe vetën, kështë që kam marrë pak pauzë, shpesaj që mirë kuptojnë edhe publiku dhe njerës, dhe pesaj që është kuptushme. Këtë periudhë larg medjeve, energjinë e tij ai vendosi ta fokusojë në punën për projektet e reja. Kam pushu, sigurisht, nuk ka që kumplon anash vetëm me projekte, në anën profesionale, por ma pak. Kam pas nevojë për pushim, kam pas nevojë marr veten dhe një farë forme me meditu ashtu, më rikthy pak më i fuqishëm, sepse mendoj që gjithkusht në jetën e vet kur e ka një dinamik tjetër si timen me shumë vite karrierë, ka nevojë pak pushim. Nuk e zgata shumë, por ky pushim im merr fund besoj për një 2 javë dhe do të jem prapë super aktiv. Si një personazh që është komentuar shumë nëpër media, Blero na tregon se si ka mundur ti menaxhoj lajmet e ndonjëherë edhe shpifjet që e mbër për të. Nuk është jam diku në erë për lajmeve, unë për vetën time personalisht, por ndoshta kam ujtë më shumë më diku njerë që kam për rreth si familia dhe njerë që është një ime e ngusht dhe bashkëpunëtor. Kështu që nuk mena shumë me këtë qështjen e shkrimeve, nuk ka që ndikojnë të one, por kisha pas qef mos të komentu qatë shumë, ma shumë komentu për punë, jo për jetën private. Kurse nëse gazetarët edhe njerët ju do këtë jetë ime private interesant, atëherë i kuptaj, por së muna me thonë që nuk është interesant, është interesant, por shkrimet nuk është që ndikojnë tëmë. Ish gruaja e tij Teuta Krasniqi para disa muajve ishte e ftuar në rubrikën Kë zgjedh në Mirazh, ku foli edhe për ndarjen e afronës e Blerës. E ky fundit si e komenton deklaratën e saj? Faleminderit për Teutës, sigurisht ajo ka një njëri shumë i mirë, e ka një edukat jashtëzakonshme familjare edhe kështu që faleminderit për saj, unë dhe Teuta jemi printetares edhe neve kjo në lidhë, kurse sigurisht të kemi dhe respekt me njënjë të tërinë, si printare si jemi, edhe ne mendojmë që du të me jepë shambull edhe të këshika jonë edhe të njerës e tjerë, të cilët edhe të fmi tjerë, të cilët edhe print tjerë, të cilët janë të ndarë, ose fmi që kam print të ndamë, kështu që besaj që deri sot jemi duke jepë një shambull, por mas më nësi për neve është tara, është taj e vetë ma që në lidhë neve, edhe në fundi fundit ne dojmë i bo që i këndë thëmë krenar. Kur jemi të këtara, Blero të regon se se ka përjetuar ajo ndarjen e ti me afronën. Tara nuk o që ka folë shumë rreth asaj, edhe me mu. Është një vajzë shumë rezervume. Edhe është një vajzë cila mirë kuptonë shumë. Vetëm e di një moment kur u ardhë më ka plëqafë, më ka thonë babi për mu është me nëziti me koni lumëtër edhe për tjera gjona nuk arë, nuk lunë arë kërgjë edhe normal më ka bo shumë të lumëtër me ato fjallë që i ka thonë, kështu që nuk ka që ka komentu të arrëth ndarjes, sepse është me një mosh ku i kuptan gjonat edhe din rëndësin edhe tjetës private të babi vetë.
me profesionin që e kam, kështu që ajo është përderisa më i lumtur, ajo është i lumtur. Pas jemi tek jeta personale, kohën e fundit ajo është komentuar nëpër portale se ka nisur një lidhje të re dashurie, e kjo gjë po dal të jetë plotësisht e vërtetë. Muna me tonë, lirisht jam të uni shumë mirë në jetën time private. Edhe, po, kështë të vërtet që kam postu, edhe kam nda me ndjekës të mi, edhe sanet të mija private, ku jam shumë happy. Edhe, thjesht muna me thonë që jam shumë i lumtur, edhe dua personin që kam krahmi respektu, sepse ajo nuk don në asnjë formë dal publik, edhe nuk besoj që kam e don ndonjëherë, kështu që unë jam shumë i lumtur. Në anën tjetër, thuhet se dhe afrona ka nisur një lidhje të re, për të cilën Blero ka një koment. Se cili ka jetën e vetë, mendoj që të gjithë njerëz duhet meritojnë lumturinë. Në jetën private pati goxha ndryshime muajt e fundit, por puna për projektet e reja nuk po ndalet. Një balade fuqishme nga Blero do të vijë shumë shpejt, e ndoshta kjo mund të jetë inspirim nga ngjarjet e fundit që i ndodhen në jetën personale. Planet e mia janë të shumta vitin 2023, sepse gjithë akumulimi i vitit në farë formë i vitit 2022 që jam kon më pak aktiv, do të vjen këtë vit 2023-ën. Për dy javë po do lansoj një baladë që është shumë e veçantë. Është e punuar shumë herët edhe dorën zemën me të kallëzu drejt të gjitha këngët e mia, demot e mia i ndëgjon Tara mas pari, përveç producentave që i krijojnë, edhe kjo baladë është definitivisht favoriti i Tarës edhe kam u gëzuar shumë, nuk e din hala që nështë kur të shenë intervjizin tash e din veç që e kam e vendosë më në fund mi lansuat baladë, kurse projekte tjera do të vinë, më stëmë gjithë do 3 javë, gjithë do një mujë do vinë ka një projekte i ri, të cilat me shumë knatësi do i prezentoj para publikut edhe para medjave edhe do të punoj ma shumë se kur në 2023-ën, sepse jam plot me energji të mirë, me njerës të mirë rëthohëm edhe po njëhem jashtëzakonisht mirë. Aktualisht po zhvillohen dy formatet e Big Brother në Kosovë e Shqipëri, për të cilat Blero thot se ka marrë ftesë, por i ka refuzuar. Është të vërtet, kam pas ftesë nga Top Channel edhe vitin i kaluar. Për më fut Big Brother, kam pas ftesë edhe këtu në Kosovë. Unë e kam shumë respekt për mediat edhe për formatin Big Brother, por edhe për njerëz që janë brenda, por nëse ai format nuk i shkon ashtu karakterit tim, sepse e kam shumë vështirë me najt me një vend. Jam shumë aktiv, kurse se di, mendoj që për më fut Big Brother 24 orë më kanë përcjell për kamerave, duhesh me pas qa me kalzu, unë besoj që i kam, por pikrisht që i kam shumë qa me kalzu, nuk kam ujtë më fut brenda, sepse nuk do ishtë dalë mirë në shta për dikon. Duke qenë se nuk ka e ka pranuar ftesën, Blero e ka parë si publik këtë reality show, andaj na tregon edhe të preferuarit e tij. Euforia Big Brother është interesant, por mendoj që dyja të kanë rëndësinë e vetë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Unë personalisht në Kosovë, sidomos personalisht i njoh të gjithë ata që janë brenda në shtëpi. Kurse Shqipërisë nuk ka që i njoh pak, jo shumë. Janë të e lujtë lojën, se cilin formën e vetë, që ato që përshohën në Instagram, TikTok, ka njëherë, në media që po lezon njëri dikona të këtu, edhe letë fitoj maj miri, po është i përgëzoj për vendimet që i ka marrë më fut brenda në shtëpi, sepse nuk është e letë as pak me najtë brenda në shtëpi, është në atë format, para kamera 24 orë, është shumë shtirë, edhe besoj që ata do të jonë të vazhdu lojën e vetë, sigurisht edhe letë fitoj maj mirë, letë fitoj për që ato që me të vërtet publika e vëtëm. Nuk mund i ikë edhe fenomenit Luiz, mbi jam një që adi, po nuk mund i ikë Luizit, delë gjithka, kështu që e përgëzoj edhe ato, që akum pa une një djali jashtë zakonë shumë, i pregatitën shumë edhe një djali cili me të vërtet
nuk besoj që shtëpia Big Brother në Shqipëri kishte pas kuptim pa ato, kështu që Luizën e përgëzoi shumë, edhe gjithë të tjerë sigurisht. Kurse në Kosovë i kam gjithë miq, edhe s'muna me thonë për dikën, por nuk e di, isha 2-3 finalista, ndoshta që ku mujtë me pa, edhe besoj që ata kanë emërin finale. Aktualisht, ai është i fokusuar në projektin e ri muzikor, i cili pritet të publikohet brenda 2 javësh.